Lërgimi i personave të rezikuar nga Afganistani është në procese si për, por vështirësohet gjdo orë. Si pas asaj që shkruan media Britanike dhe Guardian, të pak të në 12.000 persona janë evakuar prej së djeli shkuar. Shumica janë zyrtar të qeverisë përëndimore dhe punonjës të stëndimës, si dhe Afgan që kanë punuar me qeverit ose shërbimet përëndimore, ose konsiderohen të jenë veçanërisht në rezik përshka këtë natyres o punës o tyre si që janë gazetarët, përkthyesit ose aktivistët e të, të drejtave të njeriut. Në raportimet para prake, mbretëria e bashkuar tha se kishtë evakuar rreth 1.200 persona diri të mërkurën në mëngjes, me një plan përfundimtar pre 20.000 syresh, dërsa Ministri Mbrojtje si Gjermanis tha se të premten pasdite dite, kishtë e transportuar rreth 1.700 persona në destinacionet të sigurta. Presidenti Turk Recep Tayyip Erdogan pohon se vendi i ti tij ka evakuar 550 të tillë, ndërsa Franca dhe Italia kanë thënë se kanë evakuar rreth 500 persona secila. Disa afgan, kryesir civil që kanë punuar me misionet amerikane ose ndërkombëtare në, në vend, do të zhvendosen përkohësisht në Shqipëri, Kosovë ose Maqedoninë e Veriut. Tre vendet e Ballkanit, sipas Guardian, do të marrin një numër të dakordsuar afganësh nga kjo fundjavë dhe janë vendet e para evropiane që angazhohen për një marrëveshje të vendit tranzit me Shtetet e Bashkuara. Shumica e vendeve evropiane u shfaqin nguruese për të pranuar një numër të caktuar refugjatësh afgan përveç atyre që punonin me shërbimet e tyre me shqetsimeve për i e krizës të refugjatve të vitit 2015. Kancelaria Gjermane Angela Merkel u tha kolegve të sajtë partis se vendi i tyre duhet të, të pranojë rrë 10.000 persona në rezik nga Afganistani, teksa theksoj se shumica e refugjatve duhet të strehojnë në vendet fqinje.